Përshëndetje, unë jam Gentiana Beqiri, jam në vitin e tretë bachelor në Akademinë e Arteve. Pasioni im ka lindur që në vogëli dhe filloja të bëja piktura të vogla me shtëpia, si gjithë fëmijët. Të pasion timin unë e ktheva në biznes, ky është profesioni im aktual. Si fillim unë kam pasur vështirësi shumë në rrugën time, por në 2023-shin unë vërtet ja dola, falë edhe mbështetjes së njerëzve të dashur. Edhe sot kam vazhduar Akademinë e Arteve, që emrit tim jap një hap tjetër më të rëndësishëm në fushën e artit. Një mesazh që kam për të rinjtë e sotëm është që të luftojnë për ëndrrat e tyre dhe mos heqin dorë kurrë, sepse një ditë do ja arrijnë dhe do ja dalin për atë që duan.